Po të shifni ju edhe unë në këtë moment do flas vetëm, duke qenë se është në proces gjyqësor, gjitha do flas vetëm mbi gjëra që janë në shkresa zyrtare. Po, patjetër. Keni një shkresë zyrtare që aso kohë drejtoresh e QSU-s Manastir Liu ja drejton ministrit Beqas. Mos gabojmë, shkresa është me numër protokoll 1106 27 shkurti 2014. Ku i thotë? Kemi këtë qendrën këtu të sterilizimit, e cila është blerë me këtë fondin. Blerë me lekët tona, është marrë kredi. 1.7 milion euro. 1.7 milion euro, është blerë me lekët tona, periudën para prake, si shte vona koma në punë, ishte marrë nga banka qëndrore europiane. Ky fond me kredi, pra është lymne, e pagumne. Dhe thotë, është gati, por ka nevoj për çfarë? Ka nevoj për 32 punonjës të meren punë, tash kuptoni vetë ju të që janë 32 punonjës për një shtetë, dhe ka nevoj për afro 223 milion lekë të vjetra për investime ekstra për pajisje që shpjegon ajo me avull, etj. Janë gjitha shpjeguar dhe ka bërë një plan biznesi, ja ka dërguar, e ka bërë që ka bërë shumë mirë që ka bërë. Dhe ja ka dërguar që QSU-s duke kalkuluar edhe që ky lloj investimi, kjo aparatur, ka një volum për 27.500 litra, ditore, jam çështete dhe QSU-s i duan dhe QSU-s i duan 23.000. Pra, kjo i dele i tepron QSU-s. Pra 27 ishte kapaciteti i gjithë i gjithë kësaj pajisjes për cilën kërkohej 223 milion lekë të vjetra. Për të vënë punë. Nevoja e QSU-s ishte 23. Pra i plotësonte totalisht. I plotësonte totalisht dhe pastaj se ka kosto konsumablash, kërkohet një kosto vjetor X ish ja shpjegon shumë qartë aso kohë drejtoresha ministrit. Për këtë nuk mori kurrë përgjigje mbrapsht dhe kjo është çështje që SPAK-u po e shef, dhe është e deklaruar që po e shef, pse të ka ardhur ky plan biznesi, pse ky s'ka marr asnjëherë vëzhgim. Pra, investimi 1.7 milion euro ishte xha bër. Ishte i bër, 1.7 milion. Ishte i bër. Euro, po. Në qershor i drejtohet sërish me një memo Manastir Liu Beqajt, pikrisht për këtë dhe i thot ku jemi. Memo dokumenti brendshëm ndër institucionit. Po, eksakt. Që t'ia shpjegojmë publikut, po. Dhe nuk merr sërish një përgjigje, sepse kishin vendosur të shkonin për këtë rrugë tjetër. Tani çështja kush është? Ky produktu që neve na duhet, s'diskutohet që na duhet, kushton 1 lek. Po e thjeshtoj. Po, shumë mirë. Dhe shteti shqiptar do e paguaj këtë 1 lek për këtë shërbim që do marrim. Po. Tashti, pse ngrihet gjithë kjo çështje? Pse neve po paguajmë 1 lek? Në vend që të paguajmë 1 lek për ta bërë punën vetë, në sistemin publik, siç deklarohet qartësisht me planin e punës që ajo propozon, pse ne kemi vendosur t'ja japim një privati me 3 lek, apo 5 lek, apo 7 lek, të do t'a vendosi prokuroria sa është këtu dëmi ekonomik që është bërë. Por ne jemi ke parimi, një diçka që mund t'a bënim vetë, që deklarohet që gjitha kapacitetet e kemi dhe mund t'a bëjmë vetë nga fillimi deri në fund, pse shkuam te kjo vendimarrje që këtë do ta bëjnë disa të tjerë patjetër, duke qitur dhe një jo me tender, me koncesion. Se ky është element tjetër që zoti Cani, aso kohë ministri i financave thot, po pse keni zgjedhur rrugën me shkresa zyrtare? Pse keni zgjedhur rrugën e koncesionit kur kjo mund bëhet fare mirë me prokurim të hapur, pra ato që quhet tender. Po, okay, që prap ta thjeshtojmë. Ta kuptoni që këto janë të gjitha shkresa zyrtare, nuk janë thashë ndaj. Pra, së pari kemi dokumenta që vërtetojnë që përpara se të vendosej ky koncesion, ky si proces, sterilizimi mund të bëjë shumë mirë brenda QSU-s dhe jo nga partnerët e jashtëm apo kompanitë tuaja. Dhe aty bëhet. Pra, pikpyetja është pse u vendos që të merrej një kompani apo dy apo tre çën si ka për ta bërë me një kosto shumë të lartë. Pra kemi një kosto shumë të lartë. Së dyti, pse u dha me koncesion? Pra pse s'u bë një tender ku disa kompani të konkurrojnë dhe kush ofron, po, kush ka ofertën më të ulët apo jo, apo më të mirë të mundshme. Absolutisht, se bispritu pra, ke prodhon spitali, do i blej, pa tjetër. Kur themi koncesion, do thotë që si zgjidhet kjo kompania? Pra, zgjedh ministri, e zgjedh... Si e kanë zgjedh, ta shi ndoshta këtu bi avokati më shumë, por ne do hym ke kjo lloj logjike. Koncesioni mund të jetë një drejtë që ai merr për disa vite rresht. Po mënyra si shkohet atje, themi procedura, është me tender të hapur apo drejt për drejt. Aty është bërë një procedurë pa konkurim. Si shtuhet, pa tender, tender, pra vendosa unë, unë Arjoni vendosa të marrë avokatin apo doktor. Shikoj, unë jam me këtë qasje që po thoni ju, por duhet parë, pse, si e kanë justifikuar për shkuar të këtë tender, dhe më thënë i drejt për drejt, se ka hequr konkurimin, bë, mund të bëjë, me konkurim mund të bëjë me shmi më të lirë, po marrë, po themi këte. E dyta, kanë dikuar për shkuar këtë tender drejt për drejt, njohja tyre më pashme, apo jo, dhe përndaj e njësa këtë mënyrë. I referojnë i dhe udhëtimeve që thamë si për një. Po një, kur interpretohet një kontrat civilisht apo penalisht, pra është një nga parimet bazës, 681 i kodit civil, shikohet gjithmonë sjellja e paleve
për para fillimit kontratës, për gjatë lidhjet zbatimit, ndërprerje saj dhe mbas kontratës, pa duhet parë si edhe palë në mënyrë totale, që të plotësojmë ato kuadrin vërtetës. Pastaj do gjykojmë. Pra, prandaj është proces hetimi akoma, dhe s'kemi vajtë komunikimi akuzës, nëse do ketë akuzë. Qartë. Avokat? E rëndësishme vetëm që natë shkresë thuhet që për nevojat e saj, që SUTE-ja ka nevojë për një kosto vjetore për 960 milion lekësh të vjetra. Pra, rrumbullakosen si doni, 1 milion euro po doni. 1 milion euro në vit. Ndërkohë që neve në vitin më të ulët kemi paguar 10 milion euro dhe në vitin më të lartë kemi paguar 17 milion euro. Pra ne kemi paguar 10 dhe 17, ndërkohë që kosto e deklaruar për QSUTE-n, se pastaj po fuzim spitalet e tjera do rritet ajo kosto, po s'ka se si të shkojë dot 10 fish, se ne dimë që QSUTE-ja është spitali kryesor që merret me këtë punë. Kapaciteti i kishtit, kostot i kishin nxjerrur, i kishin të komunikuar, kështu që çdo gjë që është mbi këtë do diskutuar pse, pse është këtu dhe çfarë të mire solli ekstra. Është mundësia që është bërë një le të themi një kontroll dhe është kuptuar që nuk mund të bëhet ky proces më tepër. Jo, se s'ka përgjigje. S'ka asnjë lloj përgjigje. Është çuar ky plan, është çuar ky biznes nga titullarët dhe shumë mirë është bërë që është bërë. Okej. Dhe nuk ka një përgjigje që kjo s'bëhet dot apo etj. Pra nuk kemi absolutisht asnjë lloj, kjo shkresë mbyllet këtu. Pra ky komunikim është vetëm me një ka. Nuk merr kurrë përgjigje nga krau tjetër vjen koncesioni i gatshëm Çelësa Tëndor. Të lutem se pyetëm në disa forma avokati, po ende nuk ka marrë një përgjigje. Pse vazhdon të jetë ende ky koncesion aktiv? Ka një arsye ligjore, shkelet ligji nëse pezullohet? Pa marrë një tender, është një koncesion i dhënë, është shkruar me kompaninë. Po duke ditur që kemi edhe persona në gjykim, edhe persona në hetim, në këtë moment tani unë di të jap disa përgjigje, po të jap përgjigje ligjore që ekziston tani, real. Se po vazhdojmë po paguajmë përgjigje. Dakord, dakord, jam shumë dakord me ty. Të do të bëj të hap, do të bëj prokurori e gjykata, të cilë të marrë një riskun, të bëj sekuestrimin, ndalimin e koncesionit e tjerë, mund të ketë pasoja për me që është në fushë e shëndetësis, ata kanë lejuar, dhe mund të delegoni në forma tjera, por edhe për një biznes që nuk ka lidhe me këtë fushë, ata du t'jen të bindur dhe marrë i vendim formës, prerë që ti të mos pagush, pasaj penalitete. Në këto rase, unë mendoj du t'jen shumë kujdesur në mënyrë se si lidhe kontrata. Pra, du t'jen shumë mirë menduar. Unë kam bindur që ne nuk kemi njerëz kaq shumë në Shqipëri që janë pezullohet kontrata e koncesionit pa patur një vendim përfundimtar të këtij hetimi. Pra unë pa u mbyllur hetimi për vetë koncesionin dhe pa sekuestrohet biznesi, po jo pezullohet kontrata. E prap. S'ka si pezullohet koncesionin, se pastaj çfarë do ndodh me sterilizimin? Nuk po të për të po flas domethënë. Por në momentin që do thoja si duhet të ishte, atëherë është gjë tjetër. Unë mendoj që njerëzit që janë specialistë për kontratat nuk mund të luajnë çdo 4 vjet apo çdo 8 vjet. Duhet mbi 10 vjet, 15 vjet marrësh një specialist mirëfillt, ta filloj kontratën dhe ta lidhë deri në fund.